Qa ka? Gjesi unë e burin do e marr shef. E di kush është burin. Shef policie, qa shefi? Jo, jo shef policie, shef që film e gatu. Shef gatu, jo mos e merr shef të gatu marr buçka. E di kush. Jo buçka e kam në burrive. E kam ni që është shef. Ka. Është jashtë. Është jashtë. Do marrë Gordon Ramsay. Rita? Si ja, po jashtë. Po. Është pret një shef jashtë. Po. Ah, po mirë, ti pas. Ti pas ke kry. Trashëgohesh. Atë pas ashtu zoti më tha. Po, e më gjithë më. Jo, edhe pak kam nicing edhe pak. Edhe sa më. Ja dy orë. Edhe mas soma, mas ver. Brapa të mundi. A do të kalu dhe verën? Mas verën normalisht. Si ku ke nërmë me shkuën verë? Ke burri? Jo, kërkun. Burri më shtator pra? Verën në për koncerte. A, mirë. Kene e kohë për koncerte? Kene e kohë. Që ke më burë? Pyti të mamën. Po bro. Po bro. Shtator me fjallë burri. Po, fix. Shtator nuk ka koncerte, ka vera ka janë koncerte. Fix setembe. Po dhe, bo koncerte, shtator shkru, mas koncerte. Me plan. Kena me djek në koncertet tuja. Kër njështë e klabet e Tiranës, kena marrë më hapë bira pa fund. Tiranës, Gjermani, Franca, Itali, Londra, Amerikë. Dhe në Francë fundim, për Gjermani s'vidot, si kam ekspulsë atje. Asus shkët do të. Së është problem. Jo më shkët ku da, vetëm... Në Francë do vinë, Francë. Nuk shkët do t'i? Në Francë po. Shkët ku da. E që djekëm për Shapurin, zi, lëmë. Me e landa vatrigje, mja e gvullat. Ku e ka mune pa shëpërtin? Që do? E bebi e pasë gjithë burim e fjetë. Bebi e ka British, nuk ka farë vullat. Po bra fa gjemë shtator, e ka landur shtator. E ka thënë që dhe... E ka marrë tash e re, so nuk ka asë një bull. Pra... Të të robës nuk bërë. Që di janë këte? Për që edhe kjo pjesë që ti e dikushe dhe zjetë një person... Së dihëm të. Së dihëm të. Kam ga pështu. Që është më milaj me të Andrejkush? Me i ullët nga anë e famës. Këtë aspekt, jo se është më pak e respektuën si profesion. Po, po. Këtë aspekt. Përgjithsisht njërzit që kanë famë, ose janë artista, nuk e dunë partnerin në të njëjtin. Famë shumë. E dojnë private. Po, përstaj shumë njëta i gjështu. Êshtë shkëshu, garë, përjeqme. Jo, po, nuk e di, janë shumë arsye. Ka i gjelozi gjithmonë. Jo, ti pse them shef, se kur janë burat që gatun në kuzhinë, janë ma butë, kuptonë ma mirë, they understand. Jo, është e vërtetë. Din, a i kuptonë, din me pregatit, like, si mos me dash. Ata që gatun janë ma butë. Si mos me dash. Në jo turt për keshë. Jo, jo, ti. Janë më të respektushëm, janë më të qëtë. Kuzhinjerat si 30 dëmatorë në kuzhinë janë o pianeta. Sharing is caring. Një ku e kemi. Pianeca. Jo, jashtë. Jo, jo, nuk e du pianeca. Disa pinë guzhinjerë. Jo, jo, faleminderit shumë. Jo, pianeca. Qam duhet pianeca. Kësë po thotë, du më marë burin guzhinjerë, për këtë dhije me gatujt. Pra, ka qëtë burin ata. Fa shef. Apo? Ashtë shef. E do shef guzhine. Jo, e do, e ka gjeta. A, ke gjet. Jo, nuk ka nevoj me qenë shef, vetëm me qenë good a... Në gati. I would call him a chef, because... He cooks good food. Ah, së shef e i? Po për mua shef, se... Se gatu mirë. Po shu gatu në unë? Mirë. Oh, okej, bravo. S'kena pa... Okej, ti do bësh. Ti do bësh me Skype.